Shëtitorja bregdetare e vetëmja shëtitorja e mirëfilt në qytetin e Durësit në pikun e sezonit turistik nuk ofron as kushtet më minimale për një shëtitje të sigurt për gjitha taj që orët e lirat të paradites apo mbrëmjet preferojnë t'i kalojnë në këtë zonë duke shëtitur apo zhvilluar aktivitetet të ndryshme. Mungesa e ndryqimit konstatohet fare letë pas i vend ndryqim vjen nga bizneset private të cilat operojnë për gjatë shëtitorës. Kjo përshka këse rjeti ndryqimit publik është dëmduar nga personat të papërgjeshëm duke bërë që 10 ramira pushues dhe turist së bashku me qytetarët e dursit t'i zhvillojnë shëtitit e mbromis në tërë të plot. Të gjitha shtyllat e vendosura për gjatë muri që ndanë detin nga shëtitore e janë vjedhur dhe dëmtuar. Qytetarët të cilët e frekuentojnë gjdo para apo mbromis shëtitore në bregdetare bëjnë apel për marrën e masave nga ana instituciones dhe përkatëse pasi edhe në pikun e sezonit turistik këvënd nuk ofron as kushtet më minimale. Mungesa e ndriçimit publik, lëvizja e qenve rrugat, si edhe atyre shtëpiak pa maska mbrojtëse, po ashtu edhe niveli i lartë i ndotjes që vjen si pasojë mungesës e mungesës së infrastrukturës në drejtim të vendosjes së koshave të mbeturinave dhe disiplinimit të ujërave të ndotura krijoi një imazh as pak mikpritës dhe as pak të sigurt në qytetin kryesor të turizmit në vend. Mira qytetarë, vizitorë dhe turistë të huaj, të cilët frekuentojnë shëtitoren bregdetare, shëtisin këtu sepse ndoshta nuk kanë se ku të shkojnë tjetër, pasi pavarësisht se gjendja ka vite që është kjo që shihni, ndërhyrjet për rehabilitimin sa i kanë munguar